Debimi i Beni Nadirit, viti 4 Hijretit. Pejgamberi alejhiselam shkoi tek fisi Benu Nadir për të kërkuar ndihmë për dëmshpërblimin e dy personave të vrarë të fisit Beni Amir, të cilët i vrau Amr ibn Umej Damriu sipas marrëveshjes që kishte pejgamberi alejhiselam për marrëdhënie të mirë fëmijësore. Në fakt, edhe në mes Beni Nadrit edhe Beni Amirit ka ekzistuar një marrëveshje dhe aleancë. Dhe kur pejgamberi alejhiselam shkoi tek ata dhe kërkoi ndihmë për dëmshpërblimin e gjakut të dy të vrarëve, ata thanë: "Po, Ebul Kasim, ne do të ndihmojmë për ndihmën që po kërkon nga ne." Pastaj biseduan mes vete duke thënë: "Ju nuk mund ta gjeni këtë njerëz në gjendjen më të mirë se kjo." Pejgamberi alejhiselam ishte ulur pranë murit të shtëpisë së tyre. Kush prej nesh do të marrë këtë shkëmb, të ipë në mure të hedhë mbi kokën e ti, që ta heqim qafe? Në qas me njeru paraqit Amr i bën Gjihash, i bën Kabi dhe tha: "Unë do ta bëj këtë." Dhe shkoj për ti për ati lartë, si që tha. Pejgamberi alejhiselam ishte me një grup të shokve të ti, mes të cilve ishte edhe Ebu Bekri, Omeri dhe Aliu, Allahu qoftë i kënaqur me ta. Në atë çast, Gjibrili besnike informoi pejgamberin alejhiselam për qëllimin e tyre, ndaj ai u ngrit shpejt dhe vajti në Medinë. Shokët e tij së pari e ngadalsuan, por pastaj edhe vetë shkuan për ta kërkuar. Gjatë rrugës ata takuan një njerëz që po vinte nga drejtimi i Medinës, dhe kur e pyetën për pejgamberin alejhiselam, ai u tha: "Po, unë e pash atë duke hyrë në qytet." Asapo u nisën më të shpejtë dhe kur erdhën tek ai e pyetën: "Ti u ngritë shkove e ne asçi të vërejtëm?" Pejgamberi alejhiselam tregoi mbi lajmin që kishte marrë vesh për tradhtin që kishte përgatitur hebrejt. Prandaj, pejgamberi alejhiselam menjëherë urdhëroi përgatitjet për luftë dhe marshim drejt tyre. Njerëzit u ngritën dhe së shpejti arritën te hebrejt. Ndërkohë, ata ishin fortifikuar, kështu që pejgamberi alejhiselam urdhëroi që të pritën palmat dhe të vijnë zjarri fortesave të tyre. Ata filluan të thërrasin: "O Muhammed, ti më parë pa të ndaluar të bën çrregullime dhe pa të qortuar ata që të bënin këtë. Çfarë është kjo që bën duke prerë palmat edhe duke i djegur ato?" Një grup njerëzish nga fisi Benu Auf i bën Hazreç, dërë të cilët ishin Abdullah i bën Ubejd i bën Sulel, Uajdia, Malik i bën Ebi Kukal, Suedi dhe Daisi, i dërguan Beni Nadirit një përfaqësues dhe i porositën: "Duroni dhe rezistoni, sepse ne nuk ju lëmë vetëm. Nëse ju sulmojnë, edhe ne do të luftojmë me ju, e në qovë se ju përzën, edhe ne do të dalim me ju." Hebrejt në çdo moment e pritnin ndihmën e tyre, por ajo nuk erdhi. Pastaj Allahu në zemrat e tyre vendosi frikë, kështu që më në fund ata kërkuan nga pejgamberi alejhiselam që t'i dëboj, por mos të derdhin gjakun e tyre. Ata ofruan nga pasuria të marrin vetëm aq sa mund të bartin dhe vetë tyre, duke përfshirë edhe të gjithë pajisjet luftarake që kishin, që pejgamberi alejhiselam pranoi. Kështu, ata morën të gjithë gjërat që mund t'u ngarkonin deveve, madje disa prej tyre thyen pragu mbi derë të shtëpisë, e vendosën mbi deve dhe shkuan. Pjesë më të madhe të tyre shkuan në Hajber, ndër të tjerë vazhduan në Sham. Nga paria e tyre që kishin shkuar për Hajber ishin Selam ibn Ebi Hukajk, Kinane ibn Rebi ibn Ebi Hukajk dhe Huej ibn Ahtab. Sa po mbërritën atje, banorët lokali u ofruan me ta. Më ka thënë Abdullah ibn Ebi Bekër se si flitej që ata në deve kishin vendosur përveç pasurisë edhe gratë dhe fëmijët, të cilët mbanin dajre dhe fyej, ndërsa prapa tyre shkonin këngëtarët edhe këndonin këngë. Në mesin e tyre ishte edhe Umu Amr, e cila kishte qenë në posedim të Urve ibn Werd Absiut, por e kishin bler prej tij. Ata shkuan me aq shkëlqim krenarisë që nuk kishte parë deri atëherë. Pasuritë e mbetura ja lan pejgamberit alejhiselam. Ato i takonin vetëm atij dhe ai kishte drejtë të bënte me to si të donte. Kështu që ai u andau vetëm muhaxhirëve të parë. Ensarët nuk morën pjesë, përveç Sel ibn Unefit dhe Ebu Dujan, Simak ibn Hareshet, të cilët përmendën varfërinë e tyre ndaj pejgamberit alejhiselam u dha edhe atyre. Në lidhje me Beni Nadirin, ka zbritur e tërë surja El Hashr, e cila flet për dënimin me të cilet i ka dënuar Allahu, pastaj se si u a ka imponuar pejgamberin dhe çfarë ka bërë ai me ta. Allahu i Madhërisëm thot: "Ai është në dënimin e parë, e nxori prej shtëpive të tyre ata ngajtarët e librit të cilet nuk besuan. Ju nuk menduat se fortesat e tyre do t'i mbrojnë prej ndëshkimit të Allahut,
Po Allahu, u erdhi atyre nga nuk e kishin menduar dhe në zemrat e tyre hodhi frikë. Ashtu që me duart e veta dhe me duart e besimtarve të rrëzonin shtëpitë e veta. Domethënë, i rënonin dyert e shtëpive të tyre, i hiqnin pragjet mbi dyer dhe ngarkonin në deve. Pra, merrni përvojë o ju të zotët e mendjes, e sikur Allahu të mos u kishte caktuar atyre shpërnguljen, që ishte shprehje zemrimit të Allahut, ata do t'i ndëshkonte në këtë jetë, domethënë me shpata. Kurse në jetën tjetër, ata e kanë dënimin e zjarrit e përveç kësaj që i ka goditur. Ju nuk kuptuat asnjë nga hurmat e buta, fidanet ose atë e keni lënë të ngritur në rrënjët e tyre, vetëm se me lejen e Allahut. Pra, jam prerë me urdhër të Allahut, kështu që prerja atyre nuk mund të konsiderohej si keqbërje, por në fakt ishte shprehje e zemrimit të Allahut. Për të shtypur kundërshtarët, e atë pasuri që prej tyre Allahu ja ktheu të dërguarit të vet, domethënë nga Ebu Nadirit, ju për të nuk i keni ngar as kuajt, as dhe vet. Por Allahu i bën bizotruesit të dërguarit e vet kundër kujt të doj. Allahu ka fuqi mbi çdo send. Atë që Allahu nga banorët e vendeve jo besimtari ja dha pa luftë të dërguarit të vet, a ju i takon Allahut të dërguarit. Domethënë, krejt ajo që muslimanët e fitojnë me luftë duke nxituar me kuaj me deve, ajo i takon Allahut dhe të dërguarit të tij, pastaj edhe të afërmëve, jetimve, të varfërve, kurbeqinve. Kështu veprohet që ajo të mos ndahet ndërmjet pasanikëve tuaj. Çka t'ju jap pejgamberi, atë merreni, e çka t'ju ndaloj, përmbajuni. Kur'an El-Hashr, ajeti 2 deri në ajetin 7. Kjo është ndarje e dytë mes muslimanëve asaj që është fituar me luftë, ashtu siç ka përcaktuar Allahu i Madhërisëm. Pastaj Allahu i Madhërisëm thot: "A nuk i ke ditur se ata që u bën hipokrit?" Domethënë Abdullah ibn Ubej, shokët e tij dhe të gjithë ngjashmit me ta, u thoshin vëllezërve të vet nga hitarët e librit, që nuk ishin besuar. Domethënë pjesëtar të fisit Beni Nadir: "Nëse ju dëboheni, edhe ne do të dalim me ju. Për çështjet tuaja, ne kur nuk do të bindemi askujt, që luftojmë ose t'u njënështrojnë, e nëse luftojnë i prej dikujt, ne gjithqysh do t'u ndimojmë. Allahu dëshmon se ata janë ranacak." Sikur të dobohen ata, i tartë e librit, nuk do t'dilnin me ta, edhe sikur t'luftoheshin, nuk do t'u ndimojnë atyre, por edhe sikur t'u ndimonin atyre, ata do t'iknin prapa, e ata do t'mbesin pa ndimën e tyre. Ju besimtarët, në zemrat e tyre, të munafikve, jeni frikë më e fortë se frika nga Allahu, kjo përshkak se ata jenë një popull që nuk kuptojnë. Ata të gjithë së bashku nuk kanë guxim të luftojnë, vetëm kur gjenden në ndonjë vend të fortifikuar, ose kur janë pas ndonjë muri. Armiqësia ndërmjet tyre është e ashpër, mund të mendohet për ta se janë të bashkuar, e në realitet zemrat e tyre janë të përçarë, sepse janë njerëz që nuk logjikojnë. Si shembulli atyre, jo fort moti që përjetuan të keqen e punës e vet, dhe ata ka një dënim të rënd. Këtu mendohet për fisin Benu Kainuka. Ata, hipokritët janë shembul si djali kur i thot njerihut, refuzo besimin, e kur a i të ketë refuzuar, a i djali të rhiqet prej teje, e unë i friksojmë Allahut, Zotit të gjithësisë. Dhe ashtu, ata të dy do të përfundojnë në zjarr përgjithmonë. Ai është ndeshkim i zullumqarëve. Kur'an, El-Hashr, ajeti 11 deri në ajetin 17.